pas akt vendimit të gjyqit të Hagës të mërkurën me të cilën Radovan Karadzic u denua me burgim të përjetëshën për mes avokatit e ti, Marko Sladojevic, dërgoj një mesaj që ka përcjelu Radio Televizionit e Republikës Srpska. Populli Serb dhe unë se bashku me të kemi fituar, Republika Srpska u krijua dhe populli Serb është i lirë dhe në vendin e tyre. Sakrifica që kam përjetuar unë është e vogël se të tjerat, mira të ri me jetën e tyre kanë krijuar Republikën Srpska. Shumë prej tyre janë invalid luftarak, viktimet më të mëdha kanë qenë nënat që kanë humbur djemt, zakonisht djemt e vetëm, dhanë jetën për lirinë e popullit Serb. Këto janë viktimet e vërteta, ka përcjellur Sladojevic fjalet e Karadzicit. Karadzic ka thënë se ndëshkimi dhe harkmarja e tribunalit e Hagës është dopt dhe sa ati, si një plaku, nuk mund t'i bëjnë asgjë. Presidenti Aleksandar Vučić u takua me kreun e departamentit për studimin e sistemit arsimor të Institutit Ekonomik Zvicran dërë Ursula Reynold, me të cilin bisedoj rreth aplikimit të tanishëm të arsimi dual në Serbi. Tema diskutimit ishte zbatimi i planit Masters për zbatimin e një procesi të reformave cilësore i cili u përgatit nga një ekip i udhëhequr nga dërë Ursula Reynold, bashkëpunëtor të Ministrisë së Arsimit dhe Odës Ekonomike të Serbisë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohet në Pekin me 25 prill me presidentin kinez Xi Jinping, njofton Tanjugu. Vučić do të qëndroj në Kinë në konferencen Ripi dhe Rruga, në që rast Vučić dhe Xi Jinping do të nënshkruaj një sër marveshje dypalshe. Kryetari i Këshillit të Kuvendit për Kosovë dhe Metohi, Milovan Drecun, tha se një ushtrim i përbashkët i ushtrisë shqiptare dhe forcave të sigurisë së Kosovës ka për qëllim frikësimin e popullit serb në krahinë dhe se po përgatiten për nxitjen eventuale të dhunës në veri të Kosovës dhe Metohisë. Drecun vlersoi se kjo është një demonstrim i papranueshëm i politikës së lartë shqiptare, megjithëse Shqipëria nuk ka bazë për të dërguar ushtrinë e saj në Kosovë, përveç se një pushtuese dhe se Shqipëria po bën atë gjë që rrezikon të kufizohet me shpalljen jo zyrtare të luftës Serbisë. A i theksoj se si pas rezolutës 12-24, prania e vetme ushtarake në Kosovë dhe Metohi mund të jetë prania Kforit dhe se a i pyt Kforin se si Kfori mund të lejoj prezencën e një force ushtarake cila nuk është në përbërje të saj. Ministri punët e jashtme Ivica Dačić ka biseduar në Buenos Aires me zëvendës ministrin e punët e jashtme të Argentinës Gustav Slavuinenin, i cili theksoi se Argentina nuk do të ndryshoj qëndrimin e saj mbi mosnjohjen e pavarësisë së shpallur të njëanshme të Kosovës. Dačić falenderoi Argentinën për mbështetjen e qëndrimit të Serbisë, të cilat përfaqësuesit e këtij vendi sigurojnë organizatat ndërkombëtare, duke theksuar rëndësinë e respektimit të vazhdueshëm të integritetit territorial dhe sovranitetit të dy shteteve të Serbisë dhe Argentinës. Dačić foli me Slavuinenin në marginat e konferencës e Kombeve të Bashkuara për bashkëpunim jug-jug që u mbajt në Buenos Aires. Rektori Universitetit Serb në Kosovska Mitrovica Rade Grbić tha se qëllimi i Prishtinës është integrimi Universitetit Serb në Kosovska Mitrovica në sistemin e Kosovës me ligjin dhe arsimit të lartë, tentimi ngulfatjes së drejtave të njeriut të serbëve në Kosovë dhe Metohi, dhe qëllimi përfundimtar është i referohen dëmbimit ose asimilimit. Grbić për Radio Televizionin e Serbisë tha se Universiteti i Mitrovicës është i vetmi institucion e arsimit të lartë në gjuhën serbe që kryen mësimin sipas planit të qeverisë së Serbisë. Ministria e Arsimit e Kosovës thotë se është e papranueshme që institucioni në Kosovë të vazhdojnë të funksionojnë si pas planit të programit serb, dhe se antarësimi Universitetit të Mitrovicës në organizatat ndërkombëtare është si pas Grbićit një lloj mbrojtje për qëllimet nga Prishtina. Ish ambasadori i Shtetet Bashkuara të Amerikës pra NATO-s dhe i dërguar i tanishëm i posaçëm i Shtetet Bashkuara të Amerikës për Ukrainën Kurt Volker thotë se është e mundur që Beogradi dhe Prishtina të arrijnë një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve këtë vit dhe se kjo do të varet nga mbështetja politike që liderët kanë në të dy vendet. Volker vlersoi se nuk ka më kthim në të kaluar dhe sepse të dyja palët marrëveshja është e rëndësishme për stabilitet dhe rrugën drejt
Bashkisë Evropiane. Ai gjithashtu theksoi se ai personalisht nuk ka asgjë kundër idesë e korrigjimit të kufive. Sipas Volker, kjo varet nga ajo që vendosin të dy vendet, nëse të dy vendet pajtohen në bisedime, siç është bërë shkëputja Slovakisë nga Republika Çeke, në të tjerat atëherë duhet të pajtohemi me këtë dhe të respektojmë atë, ka thënë Volker. Ambasadori francez në Serbi, Federik Mondoloni, tha se Franca nuk ka vite kuqe kur është fjala për zgjidhjen e problemit të Kosovës, gjë që nuk do të thotë se ajo do të pranoj çdo zgjidhje. Kështu ai u përgjigj spekulimeve të medieve se vendi i tij, si Gjermania, kundërshtoi ndryshimin e kufive në Ballkanin Perëndimor. Mondoloni tha se është në të dyja palët për të gjetur një zgjidhje të pranueshme për të dy palët dhe për të shqyrtuar të gjitha mundësitë për të gjetur zgjidhjen e konfliktit me një kompromis. Ne nuk jemi për ose kundër ndryshimit të kufive, nëse zgjidhja është e pranueshme për të dy palët dhe kontribon stabilitetit të rajonit, është e pranueshme edhe për ne, tha Mondoloni. Udhëheqësit e 28 shteteve anëtare të Bashkisë Evropiane do të takohen sot dhe nesër në samitin e Brukselit me temën kryesore që është Brexiti dhe kërkesat e kryeministres britanike Theresa May për të votuar tërheqjen e Britanisë nga Bashkia Evropiane në 3 muaj. May po përpiqet të bindë krerët e Bashkisë Evropiane që të shtyjnë Brexitin pasi që më parë kishte thënë publikisht britanike se kjo vonesë ishte diçka për të cilën personalisht ke qardhje të thellë, ka shprehur. Ajo duke drejtuar opinionin nga selia qeverisë, tha se është absolutikisht e bindur se qytetarët e Britanisë së Madhe janë lodhur nga konfliktet e mbrendshëm, lojrat dhe politike dhe se deputetët vetëm flasin për Brexitin. May tha se tani është te deputetët për të vendosur nëse do ata dëshirojnë të largohen nga Bashkia Evropiane me marrëveshjen e saj pa një marrëveshje ose nuk dëshirojnë të largohen nga Bashkimi Evropian. Moti sot në Serbi kryesisht me diell me temperaturën më të ulët nga 0 deri në 5, kurse më larta e ditës nga 12 deri në 15 gradë. Sipas parashikimeve, për 7 ditët e ardhshëm do të jetë kryesisht me diell dhe i ngrohtë, sidomos në fundjavë, kur në shumicën e vendeve temperatura maksimale do të jetë deri në 20 gradë.